Rikthehemi sërish në studion e emisionit tonë Koha për të zgjuar në këndin e intervistës, ku siç njoftova pak më parë, e ftuar është Kejti Mehmetaj, kandidate për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Mirë se erdhët këtë mëngjes në studion tonë. Mirëmëngjes, faleminderit ju për ftesën. Në pjesën e parë, sikur dëgjuan fjalë jo fort të mira të adresuara ndaj jush. Sapo unë njoftova që do të ishit e ftuar në studio, dikush tha më qortoi që ftoi kalamaj në studio. Si është kjo punë e kalamajve në lista këtë vit? Me thënë drejtën, unë kam më shumë se 4 vite, për këto 4 vitet e fundit që e dëgjoj shpesh këtë shprehje. Në fillim bezdiste pak, po tani nuk më bën më përshtypje, sepse kuptoj që është një lloj paragjykimi që vjen për dy arsye. E para rrjedhimisht për shkak të moshës, e dyta kuptohet edhe ato që nuk na pëlqejnë, nga që nuk na thon dot as kriminal, as të kriminalizuar, as në gjë tjetër, gjejnë këtë termin që është mosh më shumë se sa logjika apo pikuri politike. Por ne nuk shqetësohemi, sepse ne kemi një qëllim për angazhimin e gjithë këtyre trimëve dhe trejave në politikë, dhe ky qëllim është që të ndryshojë mënyra e politikbërjes në Shqipëri. Të kalojë nga ajo lloj politike që mendon vetëm për karrigen, që mendon për interesat ngushta, që nuk ka një vizion afatgjat për vendin, në një politikë që ka një mendje të hapur, që ka një sjellje ndryshe dhe që mendon me projekte konkrete. Në fund të ditës ne themi gjithmonë sa më shumë nuk i duam më këto të vjetrit. Unë në të gjithë takimet e mia dëgjoj të njëjtën gjë, na lodhën 27 vite e njëjta gjë, dhe pastaj kur sjellim të rinj prapë është e njëjta gjë. Po sa për një krahasim të vogël, kemi dy modele në politikë aktualisht. Këto të vjetrit tipik që na çuan vendin në një krizë, në një konflikt që sot nuk po i gjejmë dinë e iman ku është, se nuk flet as për program, as për projekt, po vetëm për sulme ndaj njëri tjetrit. Kemi dhe modelin e të fortit, e pareliut, e njeriu që ka kërcënu me diçka pa është në politikë. Tani LSI-ja thotë që është dhe këtë modeli tjetër, janë këto trind, pjesa më e madhe ka një shkollim të shkëlqyer, se dëgjova që kanë paragjykime edhe për shkollimet, një pjesë shumë e mirë e tyre madje jashtë në universitete të rankuara në të gjithë botën, ku në Angli, në Amerikë, në vendet të tjera të Europës, dhe që vinë për dhënë një kontribut. Mos harrojmë që ne kemi jetën shumë gjatë përpara, nuk duam ta shohim ngushtë këtë gjë, duam ta shohim duke bërë mirë për të ecur bashkë në një të ardhme. Ndërkohë keni qenë protagoniste e një konflikti. Ju dhe Ministri i Arsimit Nikola keni shkëmbyer edhe replika me njëra tjetrin gjatë kësaj fushate për reformën në arsim. Cilat janë pozicionet tuaja për këtë reformë? Faleminderit për pyetjen. Lëvizja Socialiste për Integrim prej 4 vitesh tashmë mban dhe ka mbajtur qëndrimet forta e saj takon pjesës së arsimit në Shqipëri. Që nga buxhetimi që ka marrë, ku përpara zgjedhjeve në 2013 u premtua si nga ne, po ashtu dhe nga Partia Socialiste në një koalicion përbashkët, që do të shkonte deri në 5% dhe në 4 vitet e kaluara ka patur vetëm ulje, për të shkuar tek mënyra se si zhvillohet matura shtetërore, pranimet në universitete, reforma për arsimin e lartë, apo edhe sektor tjetër të fushës arsimit, sepse ne e shohim arsimin si prioritet ose si çelësin e suksesit për zhvilluar një Shqipëri e cila do jetë e qëndrueshme në të ardhmen, sepse rrit prindërit e së ardhmes, profesionistët, inxhinierët, doktorët, mësuesit e kështu me radhë. Ajo që ne kemi parë është që në këto 4 vite jo vetëm që nuk është punuar me dashuri për arsimin, por përkundrazi arsimit mund të jetë rënë më qafë më shumë se të gjithë gjërat e tjera. Dhe këtë ne nuk e themi sot. Ne këtë e kemi thënë unë të paktën si përfaqësuese e LSI-s flas gjithmonë, fjalimin tim të parë në parlament, të parin fare, e kam mbajtur për maturën shtetërore. Dhe të fundit e kam mbyllur po prapë për maturën shtetërore, ndoshta më keq se ai i pari, duke më parë që në këto 4 vite jo vetëm që s'u fut dorë, por u prish akoma më shumë. Në njëjtën qëndrim mbajtëm gjatë miratimit të ligjit për arsimin e lartë, ku ngritëm pikpyetjet, ku kemi mbajtur diskutime si në komisione dhe në parlament. Jo vetëm unë, po Petrit Vasili si kryetari i grupit parlamentar, Luan Rama, Vangjel Tavo e kështu me radhë. Dhe disa herë ne kemi qenë në zyrën e ministrës me disa kolegë, në prani të profesorëve të nderuar, për të diskutuar se sa dëm po bëhej mbi arsimin, dhe kemi marrë nga ministra drejt për drejt fjalë të natyrës. Po do ta korrigjojmë sepse është bërë një gabim. Po është e drejtë, do shohim se si mund ta rikorrigjojmë. Ndërkohë mbasi dilim nga zyra, kishte një deklaratë publike, thua se ky diskutim nuk ishte bërë fare. Unë në fakt nuk nisa një diskutim me ministrën drejt për drejti, bëra një vërejtje që udhëzimi i fundit i firmosur prej saj
ishte për të zhvilluar pranimet në universitete njësoj si vitin e kaluar. Pra, me të njëjtat peripeci, me 10 preferenca, me studentë që shkojnë në universitete private, që nuk u dele drejta e studimit, që trajtohen thjesht si statistika dhe jo si një ëndër për Shqipërinë. Kaq thash unë dhe ministra u ndinjuar shumë duke më treguar edhe ku isha dhe duke më drejtuar edhe me një ton të cilin unë nuk e kuptova, pasi në fund të ditës unë kam 4 vite që jam pjesë e parlamentit dhe përveç se pjesë e parlamentit mund të renditem nga ato deputet që më shumë diskutime kam pasur për arsimin, më kritike dhe se opozita, kam pasur disa interpelanca dhe seanca pyetjes të zhvilluara me ministrat. Kjo reagim nuk më pëlqeu, akoma dhe më keq i fundit i saj ku dukej nervozizmi, megjithatë përballë një qeverie ku ka ish ministra apo ministrat natyrës zonjës Nikola, që nuk bëjnë dot balance, që nuk kanë kurajo qytetarë të dalin dhe të ballafaqohen me ato që kanë bërë, sepse kanë qenë të udhëhequr vetëm nga klientelizmi dhe oligarkia. Dhe në lidhje me universitetet, unë këtë e them me bindje dhe nuk më ndryshon mendim asgjë, siç e kam thënë edhe para 2 apo 3 viteve. Dhe përballë këtij fenomeni të kësaj qeverie, ka një fenomen të ri, që kjo është Lëvizja Socialiste për Integrim, me programin e saj, me trindet të rejat e saj, me politik bërësit e saj që nuk kanë qëllimin të jenë të ngushtë, por të jenë të hapur për Shqipërinë. Dhe ne kemi thënë, nëse ka një gjë që na mban të qetë dhe nuk na provokon edhe nuk mërzitemi aq shumë sa u mërzit zonja Nikola, është se kemi qenë të drejtë me qytetarët, por mbi gjitha sepse LSI-ja mbështetet nga të rinjtë dhe jo nga oligarkia. Ju tani flisni qetë, por a keni konstatuar që fjalori i fushatës është acaruar tepër edhe janë nxehur gjakrat? Pse kjo nxehje? Po më thoni ju, si mund të mos vi kjo nxehje? Kur ne kemi një kryeministër 4 vite, me një qeveri me 80 e disa vota që vetëm shtoheshin gjatë kësaj kohe në parlament, një kryeministër që bëri një program si që deshi, program qeverisës, si që deshi, dhe që pas 4 vitesh na del tani dhe na thot që për të gjithë dështimet e mia, që prap i pazoti për të bërë një analizë, nëse ju më thoni një rast të një fjale publike, qoftë kjo në studio, qoftë kjo me njerëzit, qoftë kjo në takime dhe me 5 veta, që të ketë bërë një analizë të punës vetë, ore kam këto arritje dhe këto dështime, ky kryeministër në fund të ditës thot shiko se fajin për gjithë gjërat që unë si bëra, ma ka një parti që ka qenë në koalicion me mua. Edhe mirë kryeministri, po tani është bërë dhe më keq, edhe kryetari i opozitës po të njëjtën sjellje, deri para 3 javësh Shqipëria ishte mbuluar me kanabis, me krim në parlament, me krimin gjithandej. Tani e keni dëgjuar në një ditë kryetarin e opozitës të përmend kanabisin, u zgjidh kanabisi për një javë, mbaroi. Edhe ky po njësoj nuk e gjen më me qeverin problemin, po pra problemin e qenë ka me një parti që ka qenë pjesë e qeverisë. E çfarë të them unë me këtë? Jo vetëm unë, po ç'mund të thonë të gjithë njerëzit në këtë situatë. Do thonë që ky njeri ose këta njerëz më saktë ose nuk kanë më me çfarë të përballen, ose përpiqen të hedhin fajin diku gjetë. Po pse LSI-ja ja ka fajin kryeministrit me ato patentat e rrugëve që thot ai, apo mendojnë gjë tjetër që është shumë e vogël, krahasuar me 500 milion euro koncesione që ka dhënë me 3 ose 4 të rëna të lapsit. Ama ishte LSI-ja që çovi ligjin parlament për koncesionet. Dhe që ajo qeveri dhe ai kryeministër nuk e pranoi se nuk donte që të kontrolloheshin koncesionet. LSI-ja i kontrolloi koncesionet. Jo, po tani a ka fytyrë, a ka moral kjo lloj sjellje? A mund të flasi pas ka bërë dëmet e mëdha, po kush e bëri programin ekonomik? Po kush i bëri reformat? Me reformën e energjisë elektrike, që bëri njerëzit e thjeshtë që të paguanin atë detyrimin e tyre, që kjo është gjë shumë e mirë, patjetër edhe më i thjeshtë detyrimin ligjor duhet ta bëj, e ndërkohë që ka ato oligarkët e tij që e ndjekin gjithandej, jo atë, po në gjykimin tim çdo qeveri që vjen ka qenë e pazonja që ti largoj këtë oligark, që thot jo vetëm detyrime që janë falur e nuk ja ka kërkuar njëri, po kush e di se sa thellë kanë zhytur këtë shtet nga ajo që kanë përfituar nga ai. Po tani më thoni ju, a mundet ne të ruajmë një qetësi në këtë rast kur ne dalim, flasim për një program ekonomik, flasim si të ulim taksat, flasim si të rregullojmë marrëdhëniet e ekonomisë tregut, flasim si të zhvillojmë bujqësinë, flasim si të zhvillojmë turizmin, si të kemi një program arsimi dhe përballë kemi njerëz cilët kanë frikë edhe të përballen me ne. Njerëz të frikësuar nga rezultati që shohin për ditë dhe që ngrihen edhe thonë çuditëra. Megjithatë unë ju asiguroj, edhe këtë e kam me bindje, që këdo mund edhe t'i hedhin ndonjë hy syve, po të rinj shqiptar,
ato jo vetëm votues për herë të parë, po ato të rinjt që kërkojnë të ndërtojnë jetën e këtyre në këtë vend, nuk mund të gënjen as me barsoleta rrugëve, as me ndonjë fjalë batutash. Kjo ka qenë një fushat batutash, një kryeministër batutash dhe një kryetar opozite batutash. Kaq ka qenë kjo situatë. A mund të gënjen? Unë ju siguroj që jo, dhe prandaj jam e sigurt që vota e trinjve shqiptar do të jetë e padiskutuar për Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe prandaj ne do të jemi forca e parë në 25 qershor. Pse mendoni, pse jeni kaq e sigurt? A mund na thoni disa pika të programit që ju paraqesni? Jam e sigurt nga absurditeti që shoh aktualisht të vi qoftë nga kryetari i Partisë Socialiste, qoftë nga kryetari i opozitës. Unë nuk mund ta barazoj me partinë, sepse për mua janë dy gjëra të ndryshme, sjellja e socialistëve dhe demokratëve dhe kryetarëve të tyre respektiv, po nga papërgjegjshmëria e tyre, nga pamundësia e tyre për të dhënë një ofertë, nga pamundësia e tyre për të bërë një analizë dhe nga mënyra se si përpiqen të ndërtojnë një fushat e cila hedh balt kundrejt njerëzve që nuk kanë si ta mbajnë atë lloj përgjegjësie. Imagjinoj një kryeministër që nuk arrin dot të drejtojë institucionet më të vogla në varësinë e tij. Kush e kishte fajin këtij kryeministrit, për shembull, e pati ministrinë e brendshme, e pati të gjithën të tjerë. Asnjë eksponent të Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk gjeni në të gjithat ministri, asnjë eksponent. E pamundur për të çarë. E çfarë ndodhi me kanabisin në Shqipëri? Po pse LSI-ja ja pati fajin për ligjin e plerave? Jo ishte LSI-ja ajo që i tha, kjo nuk ka për ndodhur në Shqipëri se ne e duam këtë vend. Dhe fal LSI-s sot e kësaj dite ne nuk e kemi të miratuar ligjin e plerave në parlament. Fal LSI-s sot e kësaj dite ky vend ka një lloj drejtimi të caktuar dhe nuk është shkatruar i gjithë dhe të jetë marrë në dorën e vetëm një grupi të vogël njerëzish. Kjo më jep mua sigurinë që shqiptarët i kanë sy të hapur dhe do dinë se si të votojnë dhe të bëjnë një zgjedhje në 25 qershor. Ama që të jem sinqert me ju, ma jep sigurinë edhe pozitiviteti që përcjellin të gjithë të rinj dhe të rejat që janë kandidatë të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Janë në çdo derë, janë në çdo rrugë, janë në çdo takim, duke folur me biznesin që është thellësisht i zhgënjur nga këto 4 vite, duke folur me qytetarët e thjeshtë, duke qenë pranë halleve të tyre, janë intelektualët e Lëvizjes Socialiste për Integrim që këtë herë do të bëjë një grup parlamentar i cili do të jetë fitues, i cili do të formojë një qeveri që do të ketë një program. Ne kemi 3 parime shumë të thjeshta. Ne themi ekonomi që zhvillohet me taksa të ulta që hap vende pune, edukim cilësor dhe shëndetësi që i shërben qytetarëve. Ekonomia pastaj mund zgjerohet, është bujqësia, është turizmi e kështu me radhë, kemi sektorët tanë prioritar, kemi një program të qartë sepse kemi punuar jo thjesht me dashuri, por me përkushtim dhe me përgjegjshmëri. Po nuk mendoni që atësarimi vjen edhe prej faktit që pak a shumë po avizohet që Partia Socialiste dhe Partia Demokratike nuk kanë më asnjë kompleks në njëra tjetrës për të qenë në një koalicion të përbashkët? Të marrë një shprehje të zotit Meta, më duket të ka thënë në Berat. Kemi një kryetar qeverie prej 4 vitesh që gjithë mirat dhe të këqija të kësaj pune i shikon tek një parti që ka pas pjesë të koalicionit të tij. Ndërkohë që ka bërë gjithë çka dashur vet. Kemi një kryetar opozite që harroi 3 muajt e çadrës, harroi 90 ditët e protestës në cilët çovi një pjesë të mirë popullsisë shqiptare, harrovi kauzën dhe këta të dy flasin me njëri tjetrin për njëri tjetrin si me qenë vëllezër. Dhe kemi edhe një alternativë, që kjo është Lëvizja Socialiste për Integrim. Kështu që unë nuk shqetësohem fare, të jem e sinqert, dhe ne nuk e kemi pasur dhe as nuk do ta kemi për qëllim që të ngrem tonin e zërit tot. Madje është krejt e kundërta, ne kërkojmë që të ballafaqohemi me programe, me ide, me arritje, ne nuk kemi kompleks as të mbajmë përgjegjësinë e gjërave të cilat nuk janë bërë. Por kjo nuk na reflektohet nga pala tjetër. Kjo nuk është problemi jonë, nëse ata ndihen kaq të friksuar, sa dhe një aleancë me njëri tjetrin e shohin ta kenë të pa produkt në votë, pse duhet të shqetësohemi ne vazhdojmë punën tonë, jemi me qytetarët, kemi idetë tona, projektin tonë, programin tonë. Më duket e çuditshme eksponent Partisë Socialiste apo eksponent Partisë Demokratike të dalin në takime publike dhe të thonë votoni çdo parti. Respektivisht PS-ja i thot votoni dhe PD-n, PD-ja i thot votoni dhe PS-n, po vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim besoj dhe ju e kuptoni që kjo është një frikë që ato marrin nga rezultati që pritet të ketë Lëvizja Socialiste për Integrim në datën 25 qershor. Mos ka pak eufori në rezultatin që ju prisni? Nuk ka fare.
Madje ne nuk po e themi aq sa duhet rezultatin që do të kemi. Është kuptuar besoj edhe botërisht që atje ku populli shgënjehet, jo thjesht bën çudi me votën e tij, po prish mite. Dhe kur ka prishur mite shumë vjeçare të partive politike të zhvilluara me demokraci të brendshme në vende shumë demokratike dhe me demokraci më të zhvilluar se në Shqipëri, imagjinoni ju se ç'mund të bëj dëshira e qytetarëve për ndryshim në një vend si Shqipëria. Dëshira e qytetarëve cilët janë të lodhur dhe me votën e tyre mund të prishin jo thjesht mitin e partive të mëdha, se nuk është ky problemi, por mitin e politikanëve cilët nuk shohin interesin e qytetarëve, por shohin interesin e tyre të ngushtë. Prandaj ne nuk kemi fare euforik, madje përkundrazi ju e thash, asnjëri prej nesh nuk ka qëllim, po të na dëgjoni në diskutimet tona me njerëzit, kemi gjithmonë një parim, ky është programi jon, këto janë idetë tona, kjo është edhe oferta jonë njerëzore, në kuptimin e kapaciteteve njerëzore. Kemi vajza të reja, djem të rinj, gra zonja, profesor të nderuar që na përfaqësojnë gjithandej, dhe për këtë projekt dhe për këta njerëz të nderuar, ne kërkojmë votën tuaj. Po kur ju a thash, kur frika shkon deri në atë pikë, sa që... Po ju folët për ndryshimin, por nuk ju prish punë në këtë perceptimin si një ndryshim, fakti që Lëvizja Socialiste për Integrim ka qenë në qeverisje? Jo, nuk na shqetëson kjo gjë. Vërtet, Lëvizja Socialiste për Integrim ka qenë në qeverisje, ka qenë në 2 mandate qeverisë, por me 2 qëllime ose me një qëllim që ka qenë i njëjtë në të 2 rastet. Dhe me pak diferenca do thoja patjetër. Në 2009 për të ruajtur stabilitetin e vendit, të mos harrojmë që sovrani prandaj voton, që t'ja lexosh votën ashtu siç ai e bën. Dhe ajo ishte vota e sovranit në 2009 që të çonte drejt një koalicioni të Lëvizjes Socialiste për Integrim në atë kohë, me 2 arsye, e para stabiliteti i vendit dhe e dyta liberalizimi i vizave. Ne i harrojmë shpejt gjërat ndonjëherë, por jemi koshient që në qoftë se nuk do kishte qenë ajo Lëvizje Socialiste për Integrim, sot ndoshta nuk di të them akoma apo jo sepse kanë kaluar goxha vite, por nuk do të gëzonim liberalizimin e vendit dhe stabilitetin e vendit. Ndërkohë që në 2013 ishte një koalicion që për LSI-n erdhi i natyrshëm, një bashkim i të majtës shqiptare, ju e dini që ndoshta më shumë se çdo parti në Shqipëri ne jemi ideologjikisht dhe mbajmë qëndrime cilat janë për një shtet social, për një shtet që qeveriset me parime të majta. Ishte një bashkim, për më tepër e dini që i vetmi kompromis që zoti Mehmetaj dhe LSI-ja pranuan atë kohë për këtë koalicion, ishte miratimi i 3 ligjeve në parlament, kërkesë e Bashkimit Evropian për të marrë statusin e vendit kandidat. Ishte edhe një partneritet i cili mendohet se do të zhvillonte shumë Shqipërinë. Dhe këto kanë qenë 2 arsyet, ama në të 2 rastet nuk ka qenë Lëvizja Socialiste për Integrim ajo që ka vendosur prioritetet qeverisë, sepse kjo është e rëndësishme për të theksuar, dhe nuk ka qenë Lëvizja Socialiste për Integrim ajo cila ka mbajtur përgjegjësinë kryesore të qeverisë së vendit. Prandaj ne themi që këtë herë ka një ndryshim thelbësor dhe cilësor, që Lëvizja Socialiste për Integrim do të jetë ajo e cila do të ketë kryeministrin, ajo e cila do të formojë qeverinë, do të vendosë prioritetet qeveritare. Dhe me vizionin ton do kemi mundësi që të ndërtojmë një Shqipëri ashtu siç ne duam, por mbi të gjitha për brezin e ri. Cila është oferta për brezin e ri në programin tuaj? Oferta varion në sektor të ndryshëm, në secilin prej sektorëve qeverisës, të rinjt janë trajtuar si një grup i madh interesi me shumë ndikim. Do të përmendja këtu ndoshta arsimin, i cili i gjithi është i fokusuar drejt brezit të ri, po pa haruar edhe ata më të vegjëlit, pra fillon nga çertet, kopshtet dhe jo thjesht në përfundim të universitetit, por edhe në atë që quhet studime për gjatë gjithë jetës. Brenda programit ton ekonomik kemi një plan dedikuar punësimit të trinjve, që siguron të ndarë në sektor dhe prioritete hapjen e 100.000 vendeve të reja të punës vetëm të dedikuara kundrejt trinjve në 4 vitet e ardhshme, ku ndahen në 4 sektor, që është bujësia, turizmi, shërbimet dhe infrastruktura, sepse është
Kjo edhe ndoshta e ardhme ekonomike e Shqipërisë, po patjetër përfshihen këtu praktikat e punës, përfshihet këtu mundësia për të zhvilluar një biznes duke përfituar një grant apo duke përfituar një kredi e cila është e butë, duke subvencionuar ato biznese të cilat punësojnë të rinj apo dhe ato biznese të cilat kanë të rinj në idetë e tyre inovatore dhe në sipërmarrjet e tyre. Të rinjt janë përfshirë si grupe interesi në çdo aspekt të zhvillimit të shoqërisë, por mbi të gjitha ajo që ne u garantojmë të rinjve këtë herë është që do të kenë zërin e tyre në parlament, në vendimarrje, sepse pjesa më e madhe e listave të Lëvizjes Socialiste për Integrim vjen për radhës së të rinjve. E vërtetuam këto 4 vite që kur ke një të ri që të përfaqëson atje në parlament, ke dhe çështje të ngritura sipas interesave real të të rinjve. Ndryshe flet një ri për shqetësimin e tij, ndryshe flet një prind për shqetësimin e fëmijës, apo një pedagog për shqetësimin e studentit e kështu me radhë. Dhe duke pasur zërin në parlament, pa diskutim që edhe përfaqësimi do të jetë shumë më dinjitoz dhe interesat shumë më mirë të mbrojtura. Jeni shumë optimiste, më duket, ë? Unë nuk jam thjesht optimiste, unë jam e bindur. Shqiptarët i kanë dhënë shanset shumë njerëzve, shumë partive, realisht të këto 27 vite të jetës politike demokratike në Shqipëri. Dhe tani e ndjej që ky është momenti që shqiptarët do të japin një shans Lëvizjes Socialiste për Integrim, që Lëvizja Socialiste për Integrim të punojë këto 4 vite për të dhënë një shans të gjithë shqiptarëve, për të dhënë një shans për të pasur taksa të ulta, për të dhënë një shans për të pasur rroga më të rritura, për të dhënë një shans për të pasur vende pune, po të mirë paguara dhe dinjitoze, për të patur arsim cilësor në mundësinë që fëmijët e tyre të kërkojnë të zhvillojnë të ardhmen këtu dhe jo të shkojnë diku larg për të studiuar larg familjeve të tyre. Pra, jam e bindur që këtë herë ne do ta kemi këtë shans për të qeverisur mirë vendin. Këto minutat kalojnë dhe jemi gati në përfundim të emisionit tonë. A keni një mesazh të drejtë për elektoratin tuaj? Unë kam një mesazh të drejtë për drejtë, megjithëse këto orët e mëngjesit të rinjt nuk i preferojnë shumë, por unë e kam për të rinjt edhe do ta drejtoj tek ata dhe nëpërmjet tyre, pse jo edhe te familjarët e tyre, prindrit, gjyshrit e kështu me radhë. Kemi 2 zgjidhje në këtë fushat. Kemi një kryeministër që është bërë një me kryetarin e opozitës, që kanë harruar çështje, kanë harruar kauza, kanë harruar kanabisin dhe krimin njëra palë në politik, dhe pala tjetër ka harruar të bëjë një bilancë dhe për fajet dhe dështimet e tij kërkon ta gjejë diku tjetër sepse nuk mund të ballafaqohet me qytetarët. Dhe kemi edhe një opcion tjetër, vetëm një opcion, pra 2 opsione janë këtë herë. Opsioni i dytë është Lëvizja Socialiste për Integrim, e përbërë nga vajza dhe djemë të rinj, e përbërë nga profesor, e përbërë nga zonjat nderuara, të cilët duan në radh parë të ndërtojnë një vend që do të jetë i mirë për të ardhmen e fëmijëve të tyre, për të ardhmen tonë, për ne të rinjve shqiptar. Kështu që të besojmë këtë projekt të dytë si një alternativë dinjitoze me një program konkret që do ta bëjë Shqipërinë ashtu siç ne duam për familjet tona. Unë ju falenderoj që ishit e pranishme në emisionin tonë këtë mëngjes. Edhe unë ju falenderoj, kam pas gjithmonë dëshirë që t'jem në studion tuaj dhe faleminderit për ftesën. Ne shpresojmë që dhe ata të rinj të jenë zgjuar dhe të kenë dëgjuar zërin tuaj. Patjetër.